Bine, fëmijës janë kanë ardhur fëmijë me probleme të ndryshme. Por ne furnizoheshim nga Vlora, shtëpia e fëmijës së Vlorës. Ata vinin të pajisur me kartela, me kartelin e vaksinave, me përzhvillimin psikikomotor, kurse fëmijët e tjerë që vinin nga familjet që nuk ishin mundësi ekonomike ose që kishin vdekur, ishin që kishin vdekur prindrit, ishin një çiksi më problematik sepse nuk ishin mësuar me atë jetë se të shkëputesh nga familja dhe të vish në një kolektiv të panjohur është e vështirë. Po me ngrohtësinë e edukatoreve kryesisht me tonën në përgjithësi e kalonin. Ka ndonjë histori që ju ka mbetur në mendje ose diçka që vërtet e kujtoni dhe nuk e keni harruar? Sigurisht historitë janë shumë dhe jo të tëra mund t'i mbani mend. Kjo është e sigurt. Është më ka mbetur në mendje është një fëmijë që të them të drejtën nuk kam për të harruar sa të jetë. Ai për arsye të ndryshme i ke burgosur i jati. Pas pak kohë i morën dhe të jemën dhe ai ka psuar një traumë aq të madhe, ishte nga Konispoli, një traumë aq të madhe sa që kur erdi në tekne dhe deri një dy dit pa egzagerim nuk ju mbyll goja nga të qarë. Me valium, nga një qik me valium, më konsultova me mjekun, i thash këshu, do t'i japësh një qik qetsu, sa pak, tha, ashtu tha, që të qetsohet, tha, sa të ambientohet me ato. Pastaj si arritët që të dhëshë të pjesë po, me po, të mardonis? Pastaj unë më thua me fëmi dhe po thua se me haru, natyrisht ato e lënë ato gjurëmën e tyre me kalimin e kohës me të moshës, ato njallin. Po.